shkalla e 5 e dietarëve është thot tabaqatu ashabu at-tahrij. Këta nuk kanë pas edhe atafsi që të bëjnë sqarime dhe komente të fjalëve të dietarëve të mëparshëm. A u kupton? Nuk e kanë pas edhe këtë aftësi. Por çka kanë pas? Thot këta kanë mund të vlerësojnë se cëla fjalë e atyre dietarëve ka qenë më, është më e fortë. Për shembull, u keni ndëgjuar se Ebu Hanifja për shembull ose Imam Shafiu ose dikush tjetër ka thonë, për shembull i ka thonë për një çështje di mendime. E tash, këta kanë qenë për atyre që kanë pas aftësi që ta tregojnë se cili mendim është më i vërtetë, më afër asaj të vërtetës. E, në këtë grup janë përfshirët Ebil Hasan el-Kuduri. Ebil Hasan el-Kuduri, Kuduri, ka është edhe një në Shqipe, libri famshëm, por ki jo thot që i qëti hatë, e kuptoni, por çka? Mukallid ka qenë, Mukallid, jo Abdurrahmani më jese Mukallid, am kuptoni, ose Filoni, ose Falloni, Mukallid, a, verbërsi jo kjo. Në teknik të jena Mukallid nuk qenë ka verbërsi, ha? Apo në medicin, apo ku shkojmë të mjeku atje, a dhe e, kom këtë smugja dhe të të këtë ilaq. A dhe unë, a guzoj të thëmë, apo, a është absurd e që i bile, të thëmë, e, ku bazohesh te kët? Hajt trego ma ku bazohesh. Ha? A mundi një gjatë til? Kjo është vetëm për të shvlerësu, kur themi se ka të drejt edhe një i cili nuk njef asë gjë, përveç se nëse e ka qëllimin për studim, edhe të thote ku bazohet. Si be ku bazohet? Po ku i kupton ato terme ti? Ku i dish ato terme? Për amendoni, ju tash veç më e kuptoni se kur këta djetarë, këto me katë avsi të mëdhaja kanë pas, por janë dalë të kufiri ku e kanë pas, dhe s'ka guzu të kalojnë atë shkallën tjetër, ashtu? Se është frikë Allahut. Nuk është letë t'i thush diçka e që është halal, t'i thush haram. Apo haramit t'i thush halal. Kësa janë frigu ata? Kësa janë frigu? Prandaj janë dalë të kufiri të aftësi e vetë. Ashtë sa ka pas aftësi. E jo ne. Jo ne. Alfabetin nuk e dim ne. Jo në arabisht. Më falni, po ka njerës të cilët alfabetin me thonë gjuhën e vetë se din. Edhe përpushën diçka për shembull. Përpushën diçka. Pra, s'ka dyshim se kjo është propagandë, kjo nuk është, nuk ekziston vetëm te ne kjo propagandë. Në këtë botën, a pas asaj qëndrojnë qëllime tjera. Do më thonë, përgatitjet e këtyre djelnave bëhen diku tjetër. Me siguri se diku ku nuk u konvenon muslimanve. Në regull, pra, këtu thotë në këtë rëngë, Mukallid o konë. Kuduri u Mukallid. Në më thonë, e kanë djek. Ska bo i shti hatë. Thot, rallë dikun për shemëll, ku Merginaniu, që është autori librit El Hidaje, me marat librin El Hidaje, nuk flasëm, El Hidaje ka 78 vëllime. Një vëllim mund të kese 5-600 faqe. Më kuptoni, për librave të mëdhaja janë. Flasëm, në më thonë, për kapacitetet e të djetarëve. Libri ti është i mbushur krejt me hadithe. Am kuptoni? Gjdo mesele e ka hadithin. Am kuptoni? Hadithin. Edhe ki, ka thënë vëlla, une, këtu e kom afsin, deri këtu, kufiri im është. Po ashtu, çështja apo puna, angazhimi i këtyre dietarëve që janë rangu në shkallën e 5, thot ka qenë që të vlerësojnë rivajetet prej rivajeteve, do më thonë fjalet nga fjalet tjera.
për shembol, cëla është ma e forë, si që e përmenda, a kjo, apo ajo. Rivaje, kur themi, du më thonë, transmitim, jo transmitim hadithin, nuk flasëm për hadithit të ne. Prandaj, ne, për shembol, paramendoni, ne nuk i njohëm termet e fikut, a? Adhe mundohen atë bohen atë djetarë. Apo të tregohemi, se të mundohen atë bohen ajo më i roshte. Në regull. Bije fjala, këta djetarë kanë thonë, kjo mesele është më mirë, ose më e vërtet, ose më e përshtatshme për këtë kohë. A u kupton? Më e përshtatshme për shemo për këtë kohë. Do një mesele. Këtë angazhim ato në fik e kanë patur, këtë kontribut e kanë dhënë.